E mua, këtu në studio është Uran Krasniqi, cili është gazetar dhe shkrimtar. Do të flasim për artin e të shkruarit, mbi të gjitha, por tashmë arti të shkruarit ka marrë forma nga më ndryshmet e do të diskutojmë bashkë me Uranin këtu. Uran, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Në studio, një person si ti që ke kaq shumë vite të shkruarit, qoftë në media të cilat janë botuar në letër, tashmë të digitalizuara e kështu me radhë. Faleminderit edhe një herë për ftesën. Është hera e parë që gjendem në studio, në ambientet e televizionit tuaj, për të cilin ju uroj, sepse thash është hera e parë që gjendem këtu dhe e di që është një televizion i ri dhe në bazë të asaj që kam dëgjuar, ka depërtuar mirë në një treg i cili gogja është bërë i dendur në kuptim të pomundohemi. Pranisë shumë televizioneve dhe media që veprojnë në format të tjera. A të jemi pak në kohë? Më na tregu pak për epokën e re, pak për kohën ditore, pak për... Do të t'i keqim pjesë e këtyre medjave shumë më herët. Tash së fundmi ka vite që je pjesë e RTK-s, ndërsa shkruan Pandal. Po, unë jam rritur në një ambient ku ka posur gazeta, por pa idejnë që do të bëm edhe vetë gazetar. Unë kam ndruar që një ditë të bëm futbolist. Por gazetaria dhe letërsia, po edhe politika, në mendjen time, ose si pas meje, janë strehimore e dështakëve të fushave tjera. Sepse janë fusha të cilat kanë rregulla, do të thoja, më të buta, ose diku fare rregulla, dhe për ata, njerëz që dështojnë në profesionet të tjera, nuk e kanë shumë problem që të futen në këto tri fusha. Këtë që thash, e përforcoj edhe me atë që shumë njerëz që ne i njohim, që janë krejt diçka tjetër për nga formimi, operojnë pa pikë problemi, e madje edhe janë të suksesshëm në këto fusha. Unë, si që thash, kam lexuar gazeta qysh prej femiris, gazeta të vjetra të rilindjes, pastaj të bujkut, të zërit javor, të shkëndijes, të botës re, pastaj të natë shtotën kur ka dollur koha ditore, pastaj pas luftës, edhe luftë, në fakt, kanë qenë ato gazetat që shpërndoshin në zonat ku ishte UÇK-ja, unë e vi nga Malisheva dhe ka qenë zonë ku ka operuar UÇK-ja dhe vinin gazeta shqiptare, Kombi. Në atë kohë, përpos gazeta, sepse në luftë tim punohet të dëgjosh lojme, dhe mu kanë qenë prezente edhe shumë radiostacione të huaja, po të transmituara në gjuhën Shqipe, qoftë Zëri Amerikës, qoftë Evropa Lirë, France Internationale, që është Deutsche Welle, dhe të tjera. Po, që të ndolëm të gazeta me qenë se e përmende, pastaj pas luftës, epoka re, zëri ditës, prapë, koha ditore, e tutje kështu. Deri kur nisa të shkrua edhe vetë, dhe të bëm fillimisht opinionet dhe më ha, e pastaj edhe të bëhem gazetar kështu në kuptim edhe të kontratës edhe të mënyrës vepruarit si e jetuarit si, si gazetar. Për herë të por, shkrimet më janë botuar në moshën 19 vjeç në këto gazetat që botuoshin në Prishtinë,
opinione, përkitazi me situata caktuar, atash edhe nuk i kujtoj mirë. Pastaj, në vitin 2009, 2007, fakt, kam punuar të epoka e re, ku kam qenë gazetar, në kuptim të asaj që kam përqirë në gjarit ditës, kam zhvilluar intervista, kam bërë tema. Pastaj, te koha ditore nga viti 2009 deri në vitin 2014, dhe prej vitit 2016 deri tash jam te Radio Televizioni Kosovës. Një rrugëtim bajag interesant, po që t'ka, do të t'ka përcjell me shkrime gjatë gjithë kohës, harove me i përmend dy librat, që vetë se je autori tyre. Po, letërsia dhe gazetaria kanë lidhje. Shkojnë ka përsa. Edhe dalojnë edhe kanë lidhje. E përbashkëta e tyre është që të dyjat veprojnë me fjalët, por edhe tani dalojnë, sepse letërsia është në masë të madhe diçka imagjinore, kurse gazetaria diçka konkrete. Reale, me fakte. Po, i kam të botuara dy libra, njërin me poezi në vitin 2020, Lule me ndërtime shtegra, ka titlin, kurse edhe një në vitin 2021, me ese, si që thash, Mbledhja e shkronjave, ka titlin. Tash, jam duke përgatitur diçka tjetër, po, po flasë për të deri sa të bëtë, sepse mund të dështoj, nuk i dihet. E kështu. Nuk, unë nuk e besoj. Me qenë se dy veç kanë kaluar. Ti nuk besoj, po unë i kam dyshimet e mia. Jo, jo. Nuk besoj. Sa ka qenë e vështirë? 2020 është viti pandemike, ke vendosë me publiku librin e parë. Ka qenë ko reflektimi, ko inspirimi, apo janë ato poezi që janë ndër vite dhe më në fund ka qenë ai momenti shpërthyes ku ke thonë, okay, duhet me qitë librin me lansu. Mirë, thatë, është dhe më kjo e fundit, kanë qenë krime që janë bërë më herët, dhe gogja gjatë, sepse njëherë më patën humbër diso në këtë botën e internetit, në cilën unë nuk jam shumë, të kompjuterit në fakt, nuk jam shumë i shkatët, edhe nuk i kam ruajtur mirë, dikush më ka prej kompjuterin edhe e patë humbër diso poezi, cilat e mu pa të ndhejmësur. Po, normalisht. Puna jote është sikur... Po, absolutisht. Është e njëjta si... Tash nuk e di sa e përjetoni ju si gazetore, por si krijues të dhejmësën, do mua ato që të humbin krimet. E, po, në 2020-ën, ka dollë libri i por me poezi, që përthekon një dekadë, ndoshta, sepse poezia shkruhet pak më vështirë, për dallim nga mënyra të tjera të shkrimit, ajo e zgjedh vetë momentin, për kujdeset vetë dhe mu, se kur del në sipërfaqe, kur të vije, po. Kurse, sa i takon këti librit tjetër, gjithashtu si ide kam mënduar gjatë rreth tema për cilat kam shkruar, por tani jam ullur në momentet caktuar dhe i kam nxjerr ato mendime dhe është realizuar edhe ai. Po sa i përket këtij librit me poezit, thua që janë poezit momentit, sa është e vështirë me kap momentin, kur do që vije ai inspirimi ose letimi ato mendimet për me shkru ti ndoshta je në vrullin më të madh të punëve, si ja bën për me... Nuk është vështirë me kap momentin, sepse momentit ka vetë. Dhe, po, në kuptim të prioritetet tjera që i ki, aje vetë prioritetizuat. Dhe ti... Shkëputje e lezeqme nga puna. I le të gjithat e tjera dhe thu shajtë. Ta shkryuaj këtë një herë, se pastaj kam ku për këto tjerat. Gjithmonë kështu ka ndodhur në rostin tim, dhe kështu vazhdan të ndodhë dhe sët. Nësa është e vështirë me publiku libra në Kosovë? Ka qenë e vështirë për ty në kuptimin e
tirazhe të gjitha këto, a ke pasur për krahje ndoshta prej Në fakt nuk kam pasur për krahje prej askujt, dhe as që kam kërkuar për krahje prej dikujt. Nuk është vështirë, po mendoj e kontakton botusin. Po normalisht po është një shpenzim për t'i printu gjitha ato, po besoj që është një shpenzim për cilin duhesh më kujdes vet apo jo. Më shumë shqetëson kriza e mosledzimit që është në Kosovë, se so kjo që po e thoni ju. Nuk kushton shtrajt që ta botosh një libër. Po thua që nuk po lexohet. Beso asho unë ju, përderisa kur lexojmë njerëz që bartin pozicione të ndryshme në shoqëri tonë, qoftë në institucione ose në vendet caktuara, që shkruajnë me gabime, atëherë ajo është indicie që nuk po lexohet. Asun nuk jam gjyhtor, por mundohem që të mos bëj gabime dhe edhe pse jam gjyhtor, shprehjet më kanë mbetur nga diçka që kam lexuar. Pikrisht, pikrisht. Na fal pak për temat që shtjellohen në brenda këtyre poezive. Po mbetën gjithmonë te poezitë për të kaluar pak më vonë tek libri me esej. Libri lule mes ndërtimesh të egra, në mosën më të madhe është tema e dashurisë. Dhe më është e pashpangshme të gjdo kryus kjo, dhe thënë drejtë, ndolin edhe poezit e bukura për temë të dashurisë. Por kam edhe poezi me temat e tjera në përmledhje, qoftë nga lufta, qoftë nga realiteti social në Kosovë, tema të me paknaci shoqërore të ndryshme e kështu. Po si është prit prej po mirë, atyre që kanë pas mundësi ta lexojnë? Mirë, redaktore kanë pasur, atë që është edhe vetë krijues dhe gazetar Halil Matoshin. Halili ka lërsuar mirë, pastaj e janë edhe disa emrat të tjerë që mi kanë lërsuar poezit. Në ta përmendja Shqiptara Sekun që jetën në Suedi, Muhammed Movrajn që gjithashtu është shkrimtar dhe gazetar, dhe disa të tjerë të cilët me fjallit të tyre më kanë bindur që ndoshta nuk jam që shkrua edhe aqë keqë. Prandaj edhe duhet të heqësh këtë dyshimin për librin e fundit. E thashë edhe më herët. Mirë për me kalu tek libri me esejt, çfarë tema? Shta që ke mendu gjatë për me përzgjidh temat për cilat ke vendosur? Kjo lidhet me punën time si gazetar të Koha Ditore, kur kam qenë. Aty unë e kam posër një rubrik ku mësaferët është dashur t'i zgjedhin në 7 tema dhe të shkryuaj në rrëth tyre. Dhe në një moment caktuar duke biseduar me një shok, ai më tha që merri ato, sepse ata ishin shkrimtore, personalitete të ndryshme, merri dhe botoi në një vend. Por nuk më dukej më aq ide e mirë ajo. Të bëjë një libër me emrin tim, po me shkrimet të tjerë. Dhe i thash vetë vetës që duhet shkruaj unë vetë dhe ta bëj librin tim duke e pasur në mendjat skemat mënyrë organizimi që fore ka qenë rubrika në gazetë. Dhe i kam bërë, por jam zgjeruar, jo, nuk i kam lënë me 7 tema, jam zgjeruar në 36, aq shkronja sa i ka alfabeti i gjuhës shqipe. Dhe kam trajtuar tema të ndryshme, pra duke filluar nga O-ja deri në Z. Ta zëmë të shkronja O, kam shkruar për Atlasin. Atlasi është një
artikull, një esej për Atlasin tim në fëmijëri që ka qenë i gjeografisë dhe nga i cili pata mësuar shumë. Të më cilat janë shtetet, flamujt e tyre, kryqitetet, detrat, oqeanët. Dhe ka qenë një dritare, por nga e cila e kam por botën. Dhe e meritat të shkruaja për atë atlas dhe shkruajta. Pastaj të shkronja B, e kam artiklin tjetër për të tituluar Boca, ku kam shkruajtur për atë që të gjithi kanë thënë Boc, është Adem Demoçi, një personalitet për mua shumë i madh, jo vetëm për mua, por edhe për shumë të tjerë, dhe i pazë e vendosur. Pastaj shkronjën dhe. Shkronjën? Shkronjën dhe. Dhe dhurata. Nuk kam shkruar për dhuratën, nuk po më kujtohet të dhëja që ka mundur të kem, por... Oke, okay, e, shkronjën e, kemi Elën në regjisat. Teja të kaloj, me di që kam shkruar për ëndrën, për ëndrën okay. Për të bërë futbolist Bukur. Që e përmenda me herët, më kujtua me letë. Po, teja pas kam shkruar për emigrantin. Dhe kam trajtuar këtë çështjen se ishte temë në atë kohë, ishte debat. A duhet të votojnë në Kosovë mërgjimtarët, apo nuk duhet. Dhe ta them këtën sepse është me rëndësi, unë konsideroj që pavarësisht situatës shfore është në Kosovë, dhe faktit që ata janë me pak të lidhur me Kosovën në kuptim fizik, janë njerëz të këtij vendi dhe duhet votuar dhe humbësit e zgjedhjeve cilët do qofshin nuk duhet të mbajturin not me ta. Është një gjë që gjithmonë pushteti është më i ekspozuar tek ata në kuptim të veprimeve, kurse opozita ata e shohin si alternativë dhe normal që e ndeshkojnë. Cila është pjesa apo le të themi shkrimet që ti e ke më për zemër? Nga gjitha këto që ti vetë se i ke publiku, për mos të pyet për ato që nuk janë të publikuara gjithmonë. Janë disa në këtë librin me se janë disa që më pëlqejnë. Një është lajmi për shembull, kur e trajtoje ngjarjen e aksidentit të fushorzit në vitin 2004, pjesë të cilit kam qenë edhe vetë, me maturantë të tjerë të Malisheves, ku disa bashkëmoshatarë të MEPA-të humbur jetën. Një është ai që më kanë thënë të tjerët. Njeriu është një esej që për ta shkruar jam motivuar nga shoqërimi im me Muharremin. Muharremi ka qenë një shok i imi në studimet për gazetari dhe është nga komuniteti egjiptian në Kosovë. Por kemi qenë shok shumë të mirë, po mendoj pa këto muret e përkatësive nacionale. Dhe në një moment unë i kam thënë atij që çka dhe që je, kush dhe që je, më pëlqen kështu që je dhe që ma ke dhonë rastin që t'jem shokuvet. Po, duhet të lexohet që të kuptohet më shumë. Do shta edhe që të ndjehet pikërisht për çka. Tash s'po di edhe unë sa, po jam personi i duhur që të flas për ato që i kam shkruar unë. E artikuj të tjerë të mirë. Kjo e ëndra që e përmenda, po ky libër përpas stilit letrar është edhe publicistik. Se është problem të ishte problem për mua, me qenë se ishin 36 tema. Shkruaja në një stil për 36 tema. Më vinte më lehtë, domethënë që shkruaja edhe për tema të tjera, përpas atyre që mund të shtrohen në mënyrë letrare. Për shembull, kam shkruar për fenomene të ndryshme shoqërore, qoftë inferioriteti, qoftë ekstremizmi fetar, e tjera, e tjera. Ku këto dy tema nuk është që mund të shfaqesh çfarë
talenti krijues, sepse dallojnë, këtu duhesh të japësh një mendim për opinion. Problemin, opinion. I cili, domthonë, duhet të thrasësh përforcimin nga mthojza, përforcimin jonë nga leximet që i ke bërë më herët. Dhe për fat i kam ftuar, më janë gjetur dhe artikujt janë realizuar, libri është votuar, e kështu. Mirë, tash po e rikthejmë pak të shkruarit e cilin është kthyer thuaj se gati tërsisht në digitalizim, gjithçka thuaj se po shkruhet. Shumica e të shkruarit, si ka ndryshuar ajo kohë tani edhe? Ka ndryshuar shumë. Sipas teje, si e sheh mendimi yt? Po, ka ndryshuar shumë. Qenit gazetori gazetës dhe qenit gazetori portolit dalon dhe artikujt e medias online janë me të zajft sepse janë një burimur në shumicën e rosteve kurse gazeta të ofronë mundësi tjetër për artikuj ku merë më shumë burime për një tekst. Dhe më unë kuptim të cilësis, lojmi i gazetës është më kualitativ. Edhe më i besushëm në fund të ditës. Dhe më i besushëm e shenjë një problem nga shumon, kurse në kone tashme, dhe më unë media online, për hirë të shpejtësis, unë vetë, edhe kolegët e mi, të mediumit tim, ose ju tim. Të gjitha, thuajse, po thuajse të gjitha. Po, sakrifikojmë dhe më cilësien për shkak të shpejtësis, sepse ai kolegu tjetër atje po e përgatit lojmin dhe nëse ju ne para ti, bile njëtën kohë të apostojmë. Po mëroj, kjo ndikon. Tjetër, çka është një dallim, ta zëm une ku tash që punoj në media online, vetëm gazetori, vetëm lektori, vetëm redaktori, e ne si që dimë, këtu janë disa fusha që ushtruhen se cila të mund nga një kompetent tjetër. Për dallim prej gazetës, ku une kam bërë artikullin dhe pas që jam morë me atë punë, se a mungon në atje, po, a ka dalë mirë, atje një shkruaj një, apo jo, apo qofte edhe për titull, sepse kanë qenë njerëz që janë paguar për të morë me atë punë. Mu dhe kjo është një talim tjetër. Po mendon që duhet ndryshohet, të kthehemi prapë? Të kthehemi nuk mundemi, po mendoj të kthehemi ku ishim nuk mundemi, sepse mirë, po besoj që për ndryshime kemi mundësi. Interneti, dhe, mundësi, interneti dhe gazetaria online nuk është fenomen kosovor, është fenomen botëror. Por që të kthehemi, mirë ke, po në një kuptim tjetër, që të kthehemi dhe të kemi një gazetë, këtu pajtohem shumë me juve, sepse, si që dini, ne aktualisht nuk kemi asë një gazetë. Të më prej kohës pandemisë, Kosova, përderisa, unë kam qenë në Shqipëri, gjatë verës, dhe gjithë dit i kam blerë gazetat. Dhe e kam shuar atë mallin që ma ka krijuar mungesa e gazetave në Kosovë. Dikujt i duket kjo punë e vogël, por nuk është aq, sepse interneti një dit mund të prishet, e kanë thënë edhe njerëz të tjerë, domthonë para me ato që ka po dua të them, dhe arkiva, mbamendja, rrezikon të zhduket. Në këtë kuptim, dhe mu, Kosova, shumë keq që nuk e ko asë një gazetë për momentin shtypur. Unë e bleja të Ex Libris, që vjen nga Tirana, është një javore për kulturë, po mu më është prishur rutina e mëngjesit, ku me knatësi edhe me padrushmëri, jam zgjuar që të shkoj, ti marr gazetat fillimisht, t'ulem në kofe, ti shoh çfarë ka, abdin. Dhe fakti që më shprish kjo rutinë për mua është shumë keq.
Po, me qenë se edhe tjerëve s'pjupen gënë, atyre po vazhdojnë kështu pa gazeta, super në regull, le të vazhdojnë. E përmendëm pak më herët leximin, sepse jemi drejt fundit minutazhës. Okay. Përmendëm pak më herët leximin, çka po na sugjeron të lexojmë në këtë stin vjeshtë, a, le të themi kështu. Nuk e kam problem të përgjigjem këtë pyetje, sepse para një javë u përgjigja një koleges tjetër ku ja dhash tri rekomandime. Po duke e ditë që nuk është që e ka lexuar shumë atë artikull, lirisht po e përmend edhe këtu. Do t'a propozoja Gruaja Leopard, Alberto Moravia, është një roman i shkrimtarit italian shumë i këndshëm. Gjithashtu do të vazhdoja me Udhtim nëpër gjendër të keqe i Halil Matoshit, një libër që flet për luftën e Kosovës dhe për burgun e shqiptarëve gjatë luftës atje. Dhe një libër poetik të Gjevdet Bojrajt, Liria e Tmerrit, që gjithashtu sjell një atmosferë edhe të viteve të okupimit, gjatë viteve të 90-ta, por edhe të luftës, edhe shqetësimet e autorit për atë se si do t'ja dalë Kosova në liri, sepse si që pom tash, ai kishte shkruar atëherë, do më edhe kjo ishte një sfidë në gogja e modhe. Mirë, jemi drejt fundit, unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit 410, uroj shumë suksese dhe të presim kur deli libri i tretë. Unë ju falenderoj shumë për ftesën, shpresoj që përgjigjet e mia ishin diçka brenda pritjeve të huaja. Pa dyshim, pa dyshim. Faleminderit.